Linjet elektrike të dëmtuara ndodhen thuajse kudo në qytetin e Laçit dhe përbëjnë rrezik të vazhdueshëm për jetën e qytetarëve. Ndërsa akoma më shumë me vlerë rreziku është një transformator i vendosur pranë derës së hyrjes një banese në një pallat trekatësh, ashtu sikurse dhe linja elektrike që kalon poshtë dritareve. Prej disa vitesh ndeshet nga do kjo panoram në disa pjesë të këtij qyteti me linjet elektrike të dëmtuara. Rrjeti i energjisë elektrike duket se është i amortizuar, gjithashtu edhe një pjesë e transformatorëve është jashtë kushteve. Është mjaft shqetësuese kjo situatë në qytetin e Laçit, dhe për këtë disa banorë shprehin shqetësim. Po i kanë lidhë që ata si për zotë nuk marrin vesh të kazanatit. Këto rrezikojnë banorët këtu me këtë linjë elektrike? Nuk i rrezikojnë, po ai ka janë gjithë të familje këto. Gatë rantë, merë ka bujtëzire atje, shko dy pëllatër. Nuk është mirë kjo shtylla këtu. Do të hiqet? Nga binat hapot janë, me hengë kalamajt, me lanë, një shkjepin, një bëjnë. Shekon shtylla tjetër, shekon, ma kesh. Që të të bësh, që të thush, shtetë s'ka, se të ketë shtetë nuk bëhët me qenë. Da këta thoni me të regullu dritet, nuk hapis gjithë kjo verë, se regullu e vinin në dimon. Edhe disa banorë të tjere shprejnë shqesimin e tyre, por undruan intervistave, pasi si pasyre rrezikojnë të mbetën pa energji elektrike nëse ekspozohen për këtë rast.